Edhe që jam non vetëm, jam non, jam babë për vajzën tem, jam vlla, jam motër, po ja dal me gjithë shka do të. Po nëse kom lëshu vetën, kom punu, kom gjanu dhe punoj tën kohën, nuk ndona kurr, qikën e çoj në kopsh, shkoj punoj, kthena marr qikën, shkoj punoj, do të thotë e hane e dile, unë jam punë non stop. Libri i sakrificave. Okej, sakrificat ma mirë, ma sakt. Po, ma mirë me thonë sakrifica, për më shembull që njëri një ka të mira, të këqija, batica, zbatica, tash ti, nëse për më shembull ishin për më shembull ato që ke pas të kalu me qysh ke je, ke qysh ke mbijetu, dhe më thonë që ashtu e kisha bo titullin e librit. Mirë, sakrificat e Edhe që Mirësatës. edhe që si jam për më shembull kështu me shku vargje sene, si ja kam zanat, çka po Me kupton. rëndësi, është Veç ideja libri i nëse sakrificës kështë do shkru. thotë që njëri deri këtu sa kom arrit do thotë vet me shpirtin tim, do të thonë me durët e mia, me këmbët e mia, me vetëm, do të thonë deri këtu kom marrë vetëm me gjithçka. Jo, Pa ndihmën e sinqerisht askujt, veç ndihmën e Allahit. Vetëm ndihmën e Zotit që më ka dhënë shëndetin, fal ti, inshallah i kof shumë fal, inshallah jemi shëndosh gjithë jetën. Edhe do të thotë që në veç me ndihmën e Allahit, Zoti më ka dhënë shëndetin, unë e punoj gjallnoj edhe që jam non vetëm, jam non, jam babë për vajzën tem, jam vlla, jam motër, po ja dal me gjithë shka do të thotë. Jo, sinqerisht, Ja dal. Mirsade, shpesh e diskutojmë këtë pjesën se sa e vështirë është me rrit një fëmijë, e lë ma pjesa jote që si një nanë vetë ushqyse, unë për një me, jo veçon, Po, po seriozisht. bashkarisht me jonën përgëzojmë, sepse për një me Faleminderit, duhet shumë ka nona sakrificë shumë- për me Ka rrit nona një. shumë që janë kësi Absolut. raste, unë ju dëshiroj që do të bëhen të forta, se edhe njëri vetë mbijeton, apo kupton, tash me bo Zoti, këto i kem Fiks. pri Zotit shkune dikush më herë, dikush më vonë, po nëse kom lëshu vetën, kom punu, kom gjanu dhe punoj tën kohën, nuk ndona kurr, qikën e çoj në kopsh, shkoj punoj, kthena marr qikën, shkoj punoj, do të thotë e hane e dile, unë jam punë non stop.